Kemi tani në RTS me problematikat e vërteta të kësaj shoqërie. Vetëm RTS i godet problematikat e vërteta. Si ka mundësi? Sa të na kushtoj një qethur, një rregullim mjekre. Pse jo ndoshta edhe të lyejm flokët. Po çfarë flokë do lyesh ti ti ske flokët? Dhe flokët ta e tjera. Më ndiqni që ti zbuloj. Po. Sa emisione bën ai? Sa paguajmë ne për këtë? Ingrid, përshëndetje. Përshëndetje. Si e? Shumë mirë, si e? Alish, mirë si takuam. Faleminderit për ndodhje ftesën. Të zura shumë që të kam sallon. Të zura shumë e presh në dorë. Ai është presh atë. Presi është i ulur në karrige kur mund ta përshkruaj për momentin. Për shembull, unë si një bjond, çfarë stili flokësh do më shkon? Një bjond tullat. Apo do më thotë Ilia bro? Kam përshtypjen unë vetë personalisht, ty e qen se ngjaj nga ato vikingët, do të sugjerosh një mjekër gjatë e flok kap me bisht. Jo, Ragnari. Ku i gjeti ato floka ai njerëz? Pra çdo bjond i cili është me çikti parë vikingët do bënte një të ndër mjekër të madhe dhe flok të gjata. Çfarë ka? Kur dilën rrugës së suedez, norvegjez, finlandez, ina nga këto, po shqiptar jo. Po, çfarë çka kanë shqiptar? Çuni ka lyer flokët dhe mua të them se më pëlqyen shumë. Edhe ti. Për gjithë gjizat. Keni një mesazh për t'i lyer më shumë, për të sensibilizuar çfarë mesazh? Një mesazh nga televizioni kombëtar për flokët. Mesazhi është që të gjithë bashkëshëtarët e mi, ti lyen flokët tash rën këtë lloj stili, mos ketë shumë parajgjykime, se këtu në Shqipëri ku jemi ne ka shumë parajgjykime. Lagë madhe. Për lyen flokët, po. Rastin e këtij që drejton emisionin ti mbjelli. Që kur të më rritën dhe pa flokët e mia, do vi ti lidhej këtu. Po, që të gjithë të sensibilizohen dhe lyrja e flokëve është një trend shumë i madh që duhet ta bëjmë çipse jo. Po e bëre ti ta bëjmë gjithë. Tani pasi shumë ne zbukuruam, edhe pse ishte ju vet. Do më ndihmoni pak të shohim pak atë qepin me flak, që gjithë e gjithë kemi qep. Edhe me flak. Në rregull? E pas kemi qep. Po ja ko bëni gati dhe gati lirë. Do shikojmë këtu me flak. Ju rreziko ke jetën. Gjithë çuna do bëni çiçi natën. Kalojmë tani në Vlorë ku si zakonisht ndodhin ngjarje të tmeshme, na i sjell televizioni 8+1. Siç ndiqni edhe nga pamjet e sjella nga televizioni 6+1 Vlora të realizuara gjatë kësaj të mërkure në zonën periferike, shpendët e konkretisht pulat, siç po ndiqni në ekran, lihen që të kullosin ambientet të hapura. Pulat në këtë zonë vazhdojnë të ushqehen ku të mundin. Kullosin si gjithmonë shtëpive. Situata e gripit të shpendve në faktu në një nga zonat periferike të qytetit, si që ndiqni edhe nga pamjet në ekran, shpendët dhe pulat qëndrojnë shpende pulat dhe ushqehen në teritorin jashtë banesave. Skandaloze. Tufa të ndryshme tufa, edhe katër pula janë ordhime pula nëse ato do dalin në treg. Një dramë e vërtet në Vlorë.